šla za fotografijo. Ja. Paša, med tri leteni maj një skushatën zërë ka ishrama, do të kësë gjithë dhe ta dhe sotër i përsëriti. Jeni të vendosur të apelonin? Mendoj që mesajët që kemi dhe nësot në rastin e një gjare kaqë të nësishme janë shumë aktuale. Për të ndaluar një tjetër tiranit krimit e avend çdo sakrific, çdo çmim. Unë, Partia Demokratike dhe Opozita dhe gjithë Shqiptarët e Bashkuar, do të jemi më të vendosur se kur për të ndaluar një tjetër tirani, një tjetër monizëm, por kësaj radhe të veshur me krim, korrupsion dhe oligarki babzice që ka shkatruar vendin dhe ka mbyllur dyert e Europës. Kjo është një betejë për jetë apo vdekje dhe fundi i kësaj betejë është tashmë përcaktuar. Do të jetë fundi i atyre që duan të rikthejnë tiranin dhe fitoria e gjithë shqiptarëve, gjithë popullit bashkuar. Faleminderit shumë. Faleminderit. Çi do të ndani? Faleminderit.